i thonë në fjalë në gjuhën popullore, i thoni na doli vinja në fund, që do thotë e nis vinjën e Arës për ta çuar nga mali atje, për ta çuar në kryet e Arës këtu, lart, dhe të del vinja këtu ujt nuk vadit asgjë, ke bërë gjithat e punë dhe del sot nuk e asgjë. E doni me të shkoqur punën. Ja t'ju çejon pak sa sot në ditët e sotme. Ne atëherë kemi patur një profesor, doktor Sali Berishën në 90-ën që doli dhe Edi Rama. Kanë qenë këta dy janë përplasur. Këta të dy janë përplasur me 18 dhjetor dhe në 4 janar që e mbajtën të fshehur. Kush është sot, kush janë dy emra që janë më të përfolurit në situatën politike të sotme? Nuk ju shkon gjemendja. Ish janë duke mua vetet na ikën të me ikë truri. Alfred Beleri në një anë dhe Vrenozi Korçës në anën tjetër. Në dy të tkun, dy analfabet funksional, që si e kanë ide në shkrimit as leximit. Se po s'ditë të shkruash, nuk di të lexosh, duhet vend presja, pikpresja njëra tjetër. Si ka mundësi që e gjithë klasa politike, Sali Berisha të ketë Fredi Beleri si kalbete, ndërsa Edi Rama të ketë dëshirë, të ketë kalbeteje Vrenozi. Por këto ja pra ku po këtu i thonë të dalësh piramid, dhe shoqëria shqiptare, nga ana tjetër pasive, padrejtësia, thonë kokat e mençura, mendjet e driturat e botës, ka një alati më i mirë i padrejtësisë është heshtja, dhe neve jemi mësuar me padrejtësi, me padëshkueshmëri. Dhe heshtja jonë vetëm sa e fuqizon, e ka fuqizon dhe na dobëson neve të shkretët. Na dobëson, na rënon, na zvoglon, sepse ikin jashtë tani. Ata ikin nga kjo se nuk gjen vend. Se nuk gjen vend atje. E dini kush ka ikur nga Partia Socialiste, e fillojmë nga këto që janë. Për të larguar Arben Mali, kanë hequr atje, e kanë vënë Arben Ahmeta, një hor, një hajdut, një brac, atë Sajmir Tahirin, atë tjetrin Elion Veliaj, erdhën atje si ishin të panjohur, o burra, edhe këta tani, këta bën namin e zi, vodhën, ropën, s'lan gjepa bërë, dhe personalitetet e vërteta që kishin një prestigj politik, që nuk avinin që avinin dorën diçkaje, se do thonin për te, për Arben Malin, për Nami Doklen, për dikën tjetër që ishin në ata anë, që i hoqi si gjaketat e vjetra. Nuk e vinin ata dorën, se do thonin, ti je personalitet, i thonin edhe, ti je shkrimtar, apo ti je profesor, apo ti je njëri me prestigj. Në fund të fundit, po të më shikosh mua të vjedh, nesër pas tesër 100.000 euro, do thuash po t'i laver të dinim ndryshe. Kurse ta ishin ordiner, i futjetjen në majtë vendit, duke ditur që kishin edhe tendencën për të vjedhur, sepse një njeri që ka tendencë për të drejt luksit, ai po ta vesh në pushtet, ai dihet që do vjedh. Ne e dinim edhe për Ahmetin, edhe për Tahirin, edhe për Veliajn që ata tentojnë nga luksi. Që bësh atje të çohesh e të dalësh, se flasim për konkreten, a? Me ndiqni ju mua tani. Po. Atëherë, shikon atje një pa bërë asnjë ditë punë, vendasëm në Kështjell. Po kjo bën mu. Mirë po ja që ndodhi. Nga ana tjetër shikon Berishën atje. Po pse erdhe për nevojë të Partia Demokratike për Fred Belerin dhe për këtë Vrenozin ka nevojë. Në anën tjetër i ka lënë atje Dashehin e ka hedhur në një anë. E Ksenelezin e ka hedhur në një anë. Sa të tjerë personalitete që hodhi përpara, Eduard Selamin që mbaj në 90-ën, me përpara e pati Berminjan, e pati Degdisur edhe atë Gramos Pashkon. Ishtë punuar me një strategji për t'i monopolizuar partit dhe i kanë vënë në kontrol këta që 2008, Rama dhe Berisha, edhe i kanë zirë të tërë jashtë këta të tjere, të tërë jashtë, bëj si duan. Dhe tani, sa herë kanë bërë në një përmirësim, pas asaj marrëveshje, kanë gjekur një strategji, përmirësimet e vogla, si puna e Sergej Bubkës, ka qenë njëri që bën të kërcim me shkop, e përmirëson të rekordin çdo vit nga 1 centimetër. Hungry Book, me nga 1 centimetër në vit, 20 vjet, edhe këta ka që në 2008. E po shkem prap 20 vjet, me marrëveshjen e 2008-s, i kanë nxjerrë fundin vendit, partisë në fillim të fare, pastaj edhe gjithë vendit. Ajo është që na shgënjen më shumë në ditët e sotme, që takohemi dhe kujtojmë ata studentët edhe profesorët, atëhershëm aktivistët, atëhershëm të 90-s, shikojmë edhe partitë e reja. Pa filluar akoma, kanë marrë drejtimin dhe retorikën e partive të vjetra.
Dalin atje dhe bëjnë premtime politike. Unë në qoftë se jam kryetari i partisë politike, unë në qoftë se dalë dhe i bëj të gjitha edhe premtimet të ekonomisë, edhe të politikës dhe të diplomacisë vetë, ato janë premtime politike. Nuk ka gjë atje teknike dhe ne kemi nevojë për teknicen që si kemi brenda, që duhet i tërhiqim dhe nga jashtë. Dhe ata duhet ne kemi menduar se këta të rinj, qoftë Alin Qori, qoftë Shabani, qoftë ky tjetri Lapaj, qoftë Panosoko, do dilnin atje. Nuk flas për Agroshe, sa ai ka hedhur 3 milion euro në fushat dhe dieta e punës, ai biznesmen, ai shef politikën si biznes. Ka të drejtën e tij, po ne shkretit nuk kemi biznesmen dhe nuk kemi vend që mban biznese të tilla, kurse këta të tjerë, këta të rinj që shikojmë ne, këta nuk të vinë, kemi një staf që të thotë, ky është stafi im. Në anën e ekonomisë do kem filanin, në anën e politikës së brendshme filanin, politikën e jashtme filanin, diplomacinë filanin. Ti vjen atje përpara, edhe shikon, ke të shikosh përballë. Nuk kanë asnjë. Dhe kur i pyet, jo thua, ore, në qoftë se humbisni, si do ndodh me ju? Do ikni, se të kanë humbur ka 8 vjet, 10 vjet, s'kan bërë asgjë, do mblidhet partia, thonë ata. Në qoftë se partia na lën, po ashtu thotë edhe Berisha, ashtu thotë edhe Rama. Do mblidhet partia, do rri prap kryetar. Po të tha do mblidhet partia, do rri prap kryetar, duke thënë. Dhe shikon atje retorikën, që është zhgënjyese, e këtyre të vjetërve që grinden me gazetarët, se janë bërë dhe gazetarët nga ana tjetër, këta që janë moderatorët e mëdhej, spin doktorët e mëdhej, janë bërë pjesë me pushtetit. Një pjesë janë bërë pjesë e krimit, sepse paguhen edhe nga krimi kemi parë. Që ti thuash ati? Investigativ, thot atje nga njëra anë, nga ana tjetër shkon dhe merr pakot me lek nga krimi. Që investigim bënaj, prandaj bën Beleri si donë. Dash shembull e Beleri tani se është në djegaj mua, sepse akuzohet për shumë gjëra, ka bërë shumë gjëra. Nga ana tjetër shikojmë edhe gazetarë që paguhen nga oligarkë. Sapo ti përmendish oligarku në studio ai hidhet për pjet del nga shinat, nuk din ç'bën, prish emisionin, shën të ftuarin, i bën të gjitha të zeza. Ishte këta tani, këta të rinj, në vend që të ndryshonin dhe të kishin një fjalor më diplomatik, këta nuk mbajtën as fjalor politik, po u futën në fjalorin direkt mediatik. Edhe u bën atje, u konsumuan, pa dalë akoma në are. Thot mendja ime, do shte e kam gabim. Ka njerëz që dinë më shumë se unë, sigurisht. Por janë një pjesë atyre që dinë shumë më tepër se unë dhe e kanë vendosur të heshtin, të bëhen palë me të keqen, të bëjnë aleancë, janë të korruptuar, edhe heshtja, korrupsion është, drejtëgishtin ati që hesht. Jam profesor, thot, jam doktor, jam akademik. Asgjë nuk jepër, derisa hesht kur shikon vendin tënd, popullin tënd, të zvoglohet ditë për ditë edhe të rrudhet, nuk je as akademik, as profesor, as intelektual. Se intelektual je në qoftë se ke një mendim me publik nga pjesa tjetër e shoqërisë. Sa ashtu për me ngren për vete ka sa dush si puna jote, a nuk e bën mendimin tënd publik. Që intelektual je ti, që akademik je ti, që profesor je ti, asgjë nuk je, as artist, asgjë. Thot mendja ime, kush është me Zotit ta thot, atë thashun.